për të punuar më mirë kush? Trajneri apo lojtarët? No, no, tutto. Io non faccio mai delle distinzioni. Quando si parla di squadra, si parla di un insieme kur di linje, persone kur che lavorano per squadra, raggiungere per squadra, dhe jo per persona. Se gli obiettivi che besoj se nëse obiektivat që Shqipëria kishte në plan nuk u arritën, problemi e ovviamente le colpe sono un po' di tutti. Dhe faji është paksa i të gjithëve. Nuk ishin në gjendje të mirë, mendoni futbollistët në për referohem kësaj ndeshjes së fundit, ndeshjes me Izraelin, sepse mund të humbasësh, por mund të luash dhe të humbasësh me dinjitet. Në këtë rast duket se shumë gjëra nuk shkuan edhe në lojën e kombëtares tonë. Pensa la nostra squadra non è Ho visto. Ho capito. Ho visto la partita con Israele. Credo che nel primo tempo la squadra non abbia espresso e pash ndeshjen me Izraelin, besoj se në fillim kombëtaria nuk i shprehu cilësitë që ka. Kishte shumë tension, messa con troppa ndoshta ndeshja kishte filluar me shumë vëmendje. Ka shumë hipoteza. Besoj se në pjesën e dytë Shqipëria doli mirë. Goli i Uzunit ishte i mirë. Dhe mendoja se mund të përfundonte në barazim ndeshja, por pati një gabim për të cilin pagoi skuadra.